Pas 4 ditëve bojkot, avokatët në Tiranë janë kthyer seancave gjyqësore normalisht. Megjithatë ka pasur dhe nga ata avokat që me vendim personal do të vijojnë bojkotin. E vazhdoi këtë bojkot sepse mendoi se Ministria e Drejtësisë duhet të reflektojë lidhur me artën gjyqësore dhe pikërisht me gjykatën e apelit, e cila nuk mund të jetë vetëm një. Pasi kjo, pasi një gjykatë apelit sjell shumë probleme për sistemin e drejtësisë. Këtë vendim e kanë marrë edhe avokatët e Korçës. Të gjithë avokatët vendosën për vazhdimin e bojkotit të gjykatave, duke bojkotuar të gjitha seancat gjyqësore dhe gjitha veprimet hetimore pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë, gjykatës së apelit Korçë dhe gjykatës administrative shkallës së parë. Një javë më parë, dhoma kombëtare e avokatëve theksoi se bojkoti do të zgjas 4 ditë, por në Vlorë dhe Shkodër, ata kanë vendosur që në 2 ditët e ardhshme të bojkotojnë edhe masat e sigurisë. Në datën 21 dhe 22 do të bojkotojmë edhe masat e sigurimit personal. Ky ishte një vendim që u mor në mënyrë unanime nga të gjithë antarët. Ndërsa në qarqe si Fieri, Durrësi apo edhe Elbasani, mbrojtësit kanë vendosur të rikthehen punës. Bojkoti javës së kaluar shkaktoi kolaps në sistemin gjyqësor për shkak të pezullimit të mbi 1000 gjyqeve. Harta e rigjyqësore ka sjell debate e kundërshti. Ajo parashikon në total krijimin e 13 gjykatave të shkallës së parë, 2 gjykatave administrative dhe shkrirjen e gjykatave të apelit në një të vetme. Avokatët i kërkojnë qeverisë të mos i miratojë këtë skemë.